إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فإن أصدق الكلام كلام الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار فالندريمتي برقاسم وتم الله سبحانه وتعالى Ata e falenderojmë dhe vetëm prej ti ndihmë dhe falje kërkojmë. I lutemi Allahu Gjellëshanuhu që të naruaj nga e keqja e vetës dhe veprave që bëjmë. Ata që uzonë Allahu nuk ka kush të ahumë dhe ata që humbë Allahu nuk ka kush të auzoj, dëshmoj dhe deklaroj se nuk ka të adhuruar të vërtet përveç Allahut dhe se Muhammedi sallallahu aleyhi wasallem është rob dhe i dërguar i ti. Fjalet më sinqerta janë fjalet e Allahu Gjellëshanuhu. Udhëzimi më i drejt është udhëzimi Muhammedit, të dërguarit të Allahut, dhe veprat më të këqija janë shtesat në fe, dhe çdo shtesë konsiderohet bidat, dhe çdo bidat të çon në humbje. Xhamati i nderuar, Abdullah ibn Abbasi, djali i xhaxhait profetit sallallahu alaihi wasallam, transmeton një hadith kuptimplot, të mbushur në mësime dhe dobi. Ai thotë se një ditë isha ulur pas profetit sallallahu aleyhi wasallem dhe ai më tha, ja gulam, inni u allimu ke kelimat. O djalosh, unë do të mësoj ty disa fjalë. Ihfadhillaha yahfadhuk. Ruaje Allahun në mënyrë që Allahu të të ruaj ty. Ihfadhillaha tajidhu tujahak. Ruaje Allahun sepse do ta gjensh Allahun xhelleshanuhu para teje. Idha sa'alta fas'alillah wa idha ista'anta fasta'in billah. Kur të kërkosh, kërkoj Zotit xhelleshanuhu dhe kur të kërkosh ndihmë, kërko ndihmë vetëm prej tij. Kjo është një porosi madhështore. Këto janë fjalë të larta, të cilat nuk mund të dalin për një njeriu të thjeshtë. Ato mund të dalin vetëm nga goja e një pejgamberi. Ky pejgamber ishte Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, i cili nuk thot gjë nga vetja e tij, por përkundrazi, ato janë fjalë që i shpallen prej Allahut subhanahu wa taala. Kjo është një porosi madhështore, kush punon me të, lumturohet në këtë botë dhe në botën tjetër. Në këtë porosi i dërguar i Zotit sallallahu alaihi wasallam na tregon se shpërblimi vjen sipas punës që bën njeriu. Atë që do të mbjellësh, atë do të korrësh. Dhe Allahu xhelleshanuhu shpërblimin do ta jap sipas punës që ti bën. I dërguar i Zotit sallallahu alaihi wasallam në këtë porosi e edukon umetin e tij në besimin e pastër, në besimin e sakt. Në të gjitha nivellet, për të gjitha moshat, Ibn Abbasi, i cili e transmeton këtë hadith, ishte djalosh, dhe profeti sallallahu alaihi wasallam ja tha këto fjalë. Dhe ai i transmetoi, i përcolli tek umeti i cili erdhi më pas me qëllim që të gjithë të përfitojnë prej këtyre fjalëve. O djalosh, un po të mësoj ty disa fjalë. Ruaje Zotin me qëllim që Zoti të ruaj ty. E pra çfarë do të thot? Ruaje Zotin, ruaje Allahun xhelleshanuhu, me qëllim që Allahu xhelleshanuhu të të ruaj ty. Ruaj kufit që Zoti xhelleshanuhu ka vendos. Ruaj detyrimet që ke ndaj Zotit xhelleshanuhu. Ruaj obligimet dhe urdhrat e tij. Nëse e bën këtë, Allahu xhelleshanuhu do të ruaj ty. Ruaj kufit sepse Allahu Gjellëshanuhu ka vendosur disa kufi. Allahu Gjellëshanuhu thot, tilke hududullah, fela të krabuha. Këto janë kufit që ka vendos Zoti Gjellëshanuhu, mos ju afroni këtyre kufive. Tilke hududullah, fela të atëduha. Këto janë kufit e Zotit, prandaj mos i kaloni ato. Gjithashtu Allahu Gjellëshanuhu
Na tërheq vërejtjen, na tërheq vërejtjen që mos t'i kalojmë këto kufi. Duke thonë, o men një të adde hudud Allah, fëkët dhale me nefse. Aji që i kalon kufi që ka vendosë Zoti Gjellëshanu, aji i ka bon padrejtësi vetës ti. Gjithashtu ka thonë, o men një të adde hudud Allah, fe ula i ke humu dhalimun, dhe ata që i kalojnë kufit e Zotit Gjellëshanu, të tilët janë zulumqarët, janë të padrejtët. Ruaj detyrimet që ke karshi Zotit Gjellëshanu. A e dini se cili është detyrimi më madhor që kemi ne karshi Zotit Gjellëshanu? Detyrimi më madhor është që ta adhurojmë atë të vetëm, pa i bon ortak askën. Kjo është detyrimi më madhor që njerëzit kanë kashi Allahut subhanahu wa ta'ala. Ruaj urdrat e ti, duke i zbatu ato, dhe nësa i të urdhron për diçka, atëherë thuaj dëgjova dhe respektova. Ruaj ndalesat e ti, duke u largu për këtyre ndalesave, dhe në momentin kur Allahu Gjellëshanuhu të ndalon për diçkaje, atëherë thuaj dëgjova dhe respektova. Për i gjërave që Allahu Gjellëshanuhu ka kërku që t'i ruajmë dhe t'jemi korrekt, është edhe namazi. Allahu Gjellëshanuhu thot, hafidhu ala salawati wa salati l-wusta. Ruajeni namazin, ruajeni namazet tuaja, e sidomos atë namazin e mesit. Djetarët kanë thënë, është për qëllim namazi i këndis. Allahu Gjellëshanuhu na porosit që t'jemi t'kujdeshëm dhe t'i ruajmë namazet tona, sepse aty që ndronë lumëturia jonë, shpëtimi jonë në këtë dunja dhe në botën tjetër. Gjithashtu, prej gjërave që na ka urdhëru Zoti Gjellëshanu që t'i ruajmë janë edhe betimet. T'i ruajmë betimet. Kur t'betohemi, t'betohemi duke qenë të vërtet dhe të sinqert, dhe t'i mbajmë premtimet që nëse nuk është ashtu si që ne kemi thanë, ta shlyjem këtë betim që kemi bo. T'jemi t'kujdeshëm në betimet tona. Allahu Gjellëshanuhu thot, wahfadhu e imanekum, ruajni betimet tuaja. Prej gjërave që na kërkon Zoti Gjellëshanuhu që t'i ruajmë, është edhe nderi. Për gjithë se cilin nga ne, nderi duhet jetë i shenjt, i pa prekshëm. Gjithë se cili prej nesh, duhet t'a ruaj nderin e ti, qoftë në personalitet, qoftë në familje, qoftë në shëqëri e më gjerë. Një popull që nuk i kushton rëndësi nderit vet, ai popull ka marrë fund. Dhe lufta që bëhet sot në për media, duke u mundu me çdo lloj forme dhe me çdo lloj mënyre që nderit mos ketë vlerë në shoqëri, është hap i qëllimshëm dhe synon që njerëzit të largohen nga çdo lloj morali i mirë dhe të zhyten çdo ditë e më shumë në morale të fllishta. Dhe këtë po e shohim me sytë tanë dhe po e dëgjojmë me veshët tonë. Allahu Gjellëshanuhu thot, wal hafidhin e furujahum wal hafidhat, dhe ata që i ruajnë nderet e tyre, qofshin ato prej burave apo prej grave. Kullil mu'minin e jaguddu an ebsarihim, min ebsarihim, wa jahfadhu furujahum, thuaj u besimtarve që ti ulin shikimet e tyre dhe të ruajnë nderet e tyre. Gjithashtu, Allahu subhanahu wa ta'ala na urdhëron që të ruajmë gjymtyrët tona, që mos t'i lëmë preh të mëkateve, të ruajmë kokën dhe atë që përmban koka, qofshin ato sytë, veshët, goja, çfarë flet, të ruajmë barkun dhe çfarë fusim brenda në bark prej ushqimeve haram. Të gjitha këto jemi urdhëruar nga Zoti Gjellëshanu që t'i ruajmë. T'jemi të kujdesshëm. Mos t'i afrohemi haramit, por gjithmonë t'i bëjmë hizmet halalit. Prandaj, kush i ruan kufit që ka vendosë Zoti Gjellëshanu? Kush i ruan detyrimet kashi Allahut subhanahu wa ta'ala? Kush i ruan urdrat e ti dhe largohet prej ndalesave të Zoti Gjellëshanu? Allahu ka për ta rujt këtë njeri. Ruaje Allahun që Allahu të ruaj ty. Ruaj këto gjana që sa po përmendëm, që Allahu Gjellëshanu të ruaj ty. Sepse, Allahu shpërblen si pas punës që ti banë, atë që do të mbjellësh, atë do të korësh qoftë në këtë dunja,
apo në botën tjetër. Ashtu si që ka thanë Allahu Gjellëshanuhu, fedhkuruni edhkurkum. Më kujtoni mu, që unë t'ju kujtoj ju. In të nësurullahe, jenë surkum. Nëse ju e ndihmoni fejnë e Zotit, Allahu do t'ju ndihmo ju. Nëse ju i ruani kufit që ka vendos Zotit Gjellëshanuhu, detyrimit që keni ka shiti, kufit që a i ka vendos, Allahu do t'ju rujt, do t'ju rua ju. A ka shembuj në Kur'anin famlartë, që tregojnë se si Zoti Gjellëshanuhu i ruan ata njerës që i ruin dispozitat e Allahu Gjellëshanuhu, po ka plot. Shembul konkret, është shembuli i pengamberit të Zotit, Jusufit a.s. i cili u ruajt nga gjunahu, u largua nga jo që Zoti Gjellëshanuhu e kishte ndalu, edhe pse ishte në moshë të re, edhe pse arsyet ishin të plota që ai të binte në atë mëkat, a ju friksu Zoti Gjellëshanuhu, u tregua i devotshëm ndaj ti, ju largu këti mëkati, dhe Allahu Subhanehu ve Teala e ruajti atë, e ruajti në momentin kur ishte në burg, dhe pas i doli nga burgu, i dha pushtet të gjerë, sepse a i ruajti dispozitat e Allahu Gjellëshanuhu, ju largu ndalesës të ti, dhe Allahu si shpërblim e ruajti atë. Rast tjetër kemi rastin e Junusit a.s. i cili ishte i burgosur në barkun e balenës. Ky pejgamber e kujton të Allahun Gjellëshanuhu në kohën kur ishte në mirësi, e adhuron të ato, i përgjigjej urdhrave të ti, i fton të njerëzit në fenë e Zotit Gjellëshanuhu, dhe në momentet e vështira, Allahu Gjellëshanuhu e ruajti, e nxorri prej barku të asaj balene dhe i dha jetë të gjatë dhe shëndet të bollshëm. Gjithashtu kemi rastin e Ibrahimit a.s. pejgamberit të monoteizmit, njeriu që i vetëm i qëndroi përballë shirkut, idhujtarisë, popullit të vet, i cili adhuronte idhujt, e ndihmoi fenë e Zotit Xhelleshanuhu, u mundua me çdo mënyrë që t'i binte ata, e megjithatë ata nuk pranuan, ndezën një zjarr të madh dhe vendosën të ahidnin Ibrahimin a.s. në këtë zjarë. Por, Allahu Gjellëshanuhu, robët e ti të sinqert, nuk i le asë njëherë që të binë prej e këtyre kurtheve. Dhe Allahu Gjellëshanuhu e nëzori atë prej këti zjarëi të pa prekur dhe i mundësoj jetë të gjatë pas ardhës dhe prej pasarzve të ti do të dinin dy umetet të mëdha të cilët do të adhurojnë Allahun Subhanehu wa Ta'ala. Këto ishin disa shembuj, e nëse hulumtojmë në Kur'anin famlart, do të gjejmë edhe shumë shembuj të tjerë, për të na treguar ne, muslimanve, besimtarve, që nëse e ruajmë Allahun Gjellëshanuhu, i ruajmë dispozitat e ti, largohemi prej ndalesave që a i në ka vënë, Allahu Gjellëshanuhu do të na e shpërblej këta, duke na ruajt në këtë dunja, dhe duke na ruajt nga zjarri i gjehenemit në botën tjetër. I lutemi Allahut Gjellëshanuhu me emrat e ti të bukur dhe atributet e ti të larta që të na bëj prej atyre besimtarve të sinqert që i ruajnë dispozitat e Allahut Gjellëshanuhu dhe Allahu i ruan ata në këtë botë dhe në botën tjetër. E kulu kauli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa astaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim.